Departamenti i artit ose skenografia është shumë i bukur, por njëkohësisht është kompleks. E ka të nevojshme me bashkë mendjen e disa njerëzve, sidomos regjisorit, vizionin e skenaristit, se është skenografia është pak më e vështirë me përshkruar skenar. DOP-n, nevojat e DOP-s, dëshirat e mia dhe sigurisht gjitha këto duhet përputhen me mundësitë e produksionit. Të cilën për të vërtetës unë kam qenë shumë e fat, sepse kam shumë me plusu pjesën më të mirë rasteve dëshirat që kam pas kur kam lexuar skenarin. Kam pas fatin që kemi bërë setin nga fillimi. Kam pas fatin që kemi gjetë lokacione me zgjedhjen tonë, jo për shkak që ky lokacion na lejon për xhirim ose na duhet. I kemi zgjedhur që na përshtaten sa më shumë me skenarin. Janë disa sete që unë preferoj më shumë, sepse i kemi filluar nga zero. Kemi pas fatin që kemi marrë ambiente bosh, të cilat i kemi ndërtuar nga fillimi. Si që është shtëpia Gjesikës, është shtëpia Francit, kemi bërë dhomat e tyre, për shembull të shtëpia Francit, do të nga gjitha dekore, shtëpinë e Francit e përqej më shumë, sepse është me i shi, ka qenë komplet bosh, edhe e kemi bërë mes modernes dhe pak tradicionales, pak e zhurmshme, si që është vetë aji, sepse se zili nga ne ndërton, gjithdo departament ndërton në kokë se si e përkëthen vizualisht personajin. Dhomën e ti, që cire ishte minimaliste, gri, por një kosisht shumë erotike, shpinë e gjësike se kemi bërë nga fidhimi, jemi mundu të përshatim gjyrat me kostumen, me personajin, me karakterin. Edhe lokacione që i kemi bë dekor, që nuk i kemi bë sete nga fillimi, i kemi mundu t'i përshtasim për shumë shpinë e Tesës, jo rastësisht kemi zgjedhur një shpi të vogël, jo rastësisht kemi zgjedhur vendin e punës ateljen të vogël, që tregon pak edhe ngushticën e këtij personazhi që do të dalë. Ka shumë sete që më pëlqejnë, përveç shpive, lokalet, shpia barit, ka shumë gjëra të doja të bëja edhe më shumë, por mendoj që kemi bërë punë shumë të mirë. Nuk mund të them që kemi pas vështirësi në set, nuk mund të them që një set ka qenë më i vështirë se tjetri. Sigurisht një set ka pak më shumë vështirësi, dikush më pak. Di të them që çdo lokacion është kthyer në një set. Çdo lokacion është menduar dhe munduar për të personalizuar sa më shumë skenarin dhe nevojat vizuale të mia dhe të regjisorit. Mendoj që është bërë një punë shumë e mirë. Unë kam lokacionet preferuara dhe më pak të preferuara, të cilat mund të jenë sekrete, ndoshta në publiku nuk mund t'i perceptoj, se janë dëshira personale. Arti është i pafund, skenografia është i pafund kur gjirimet janë kaq gjata dhe serit janë kaq gjata, sepse le të themi janë gati 10 filma bashkë. Kemi momente më të pëlqyra, më të dashura dhe më pak që themi që mund kishim bë akoma më shumë. Bashkëpunimi me Redin ka qenë shumë i suksesshëm, do thoja. Sepse aq më tepër që gjërimet kanë qenë shumëta, të gjata, kemi pas momente që kemi dashur bënim akoma më shumë, por kemi pas edhe shumë momente të mira që jemi kënaqur me atë që kemi bërë. Redi është shumë bashkëpunues, ka një vizion shumë avantgard, do thoja. Avantgard dhe shumë i hapur ndaj propozimeve. Tëra që më abeti të lenë e punu. Të lenë e punu mirë. Mendoj që Snobi ka pas gjitha elementet vizual shumë të mirë. Mendoj që ka pas përveç profesionalizmit ka pas dhe shumë dashurinë në këtë projekt.